që keni ardhur sot në Romës, keni gjetur kohën tuaj dhe keni ardhur. Do fillojmë apo jo? Po apo jo? Lart tek bregu i kishës dola, 7 herë me vete fola. Plot me diell kodrat e puta, zgjata duar e yjet kputa. Qenë në qilë i mblodha grumbull, për dëndur lisat në trumbull. Kalinjoti majat sos, lava e shplava syt në vjos. Një kru shtuj nga kroji me etja mori aratin, e të shtri harku në lberi, fluturoj si zdok prasteni. Për shëndetje të gjive, zonja dhe zotri, motra dhe vlezër, një për embesta, bashkë shatar, ku do shëndodheni mishë dhe tëftuar. Ju përshëndesi me përzemërsi nga sheshi moçlëm i gjamis, nga sheshi traditave të bukura edhe ngjarjeve të mëdha. Gëzuar nga mot festën tonë të bekuar, takimin e brezat. Momente reflektimi dhe vlerësimi për vendlidhjen, ku uniteti dhe mikpritja do të na rrëmbejnë me emocione të forta çdo 16 gusht. Kaluam një vit të vështirë për shkak të Covidit, por ëndra dhe malli për vendlidhjen nuk bën gjumë. Mbetën zgjuar dhe ja ku jemi të bashkuar në këtë ditë të veçantë rreth sofrës së bujarisë romsiote. Mi tërheq lutët zvarr vendlinja ime e dashur. Foleja jonë, pranë të e gjej harmoninë, gëzimin, këngën, lotin, gjithçka kur nuk më ofrohet në vend tjetër. Për të përshënditur me emocionesh të ngrota vllazërore, do të ftoj pranë jush gjithë grupin e nismëtarve dhe kryetarin e shoqatë të zotin Shpëtim Canaj. Ju lutem një duar trokitje për nismëtarët vullnetarë. Po bëjë dy vjetë që së bashku po festojmë në këtë shesh. Bashkë kemi kaluar fëminin dhe kujtimet na vinë të gjithë në mendje. U çdo gjurëm dhe çdo personi këti fshati ka një kujtim, një ngjarje të lidhur me këtë vend. Shumë i alarguar për një jetë më të mirë. Por mendja dhe zemra e kanë këtu. Ndaj shoqata e ka për prioritet mbajtjen lidhje me njëri tjetrin dhe me fshatin dhe që ruan traditat tona të vjera, si këmi pritja, kënga lape, romsit, gatimet veshe tona, tradicionale. Jo vetë mos harrojnë, po të kultivojnë me forcë dhe të mos harrojnë. Të kundërvivi me argumenta këtyre qërave që këto të ngelen traditat të romsit tonë. Kjo fest të ngelen nga datat e shumora, të romsit. Shdoj 16 gusht të mlidemi e të festojmë, të shmadhemi me njëri tjetrin, por avash në këtë datë të përnovojmë edhe prodhimet dhe gatimet tona si një aset me vlerë të fshatit tonë. Shoqata Romës është zëri juaj, ajo me punën e saj ka bërë që emri dhe zëri juaj të dëgjohet më shumë. Ne e dimë, mjaftë mirë si dhe ju, që infrastruktura në për të shëruar. Ne s'kemi të ju duar poshtë e po kryqë, por kemi kërkuar që ajo të përmirësohet. Por që edhe ajo të përmirësohet, që edhe ne duhet që edhe ne si fshatë të bëjmë t'i qka. Unis, t'i vestojmë atje ku është e mundur. E filluam vlezit tjetaj dhe unë duaj një duar trokitje nga ju, për varezat që ata për ne e për të kërë. Bravo! Por ka shumë pun të tjera që ne po të bashkojmë i bëjmë qutira. Qendra e Romsit është gati projekti për të realizuar, vetëm kërkohet bashkëpunim nga ne të gjithë. Kroj i fshatit, edhe ai kërkon një bashkëpunim që nuk do shumë investim, por do më tepër vëmendje dhe punë nga neve. Unë nuk do të zgjatem shumë, por do t'ju uroj të gjithëve Gëzuar 16 gushtin dhe t'ja lëm brezave të tradit të vyër që ne po krijuajm në fshatin tonë. Ju falim ndere të gjithve dhe miru të akoshti gushtin tjetër. Kënga labe polifonike të rëmbejnë me magjinë e saj, sa bukur.
kur i këndohet bukuris plot merake dashuri dhe sidomos kur motivi merret nga trualli. Ngjisat e interpretohet nga biti e tij. Instrumenti biologjik i grupit polifonik të Romsit me këngë që buron nga shpirti i traditës sonë. Romsi im, o fshat i bukur, për ty malli më merr. Tekst dhe marrës Violet Ferraj, e ndjekim. Mërmani vëzër motra, ta këzoj festën. Romsi im, o fshat i bukur, për ty jam malli më merr. Sepse kemi mysafir shumë të veçantë që nuk ka vend të Shqipërisë dhe diasporë që nuk i duan. Na ndonjëherë më duket sikur fjalët janë të tepërta për t'i prezantuar, e sikur ndoshta s'do t'u jap vlerësimin e duhur edhe sikur të përpiqem t'i gjej llafen. Kështu që më mirë i shikoni vetë kush janë dhe vlerësimin e bëni ju. Të nderuar zonja dhe zotërinj, mirë mbrëma. Dhe mirë se keni ardhur ju këtu, po do thonë edhe mirë se kemi ardhur ne, sepse u bën rreth 40 vjet pa u takuar bashkë këtu në Roms. Na kështë e marë mali shumë, dhe gëzohemi që jemi sot këtu, dhe do doja të falenderoja në emër tim dhe të Agronit, grupin organizator për këtë fest të bukur, takim brezash dhe uroj që të jetë në vazhdimësi ky aktivitet, sepse duke qenë bashk, jemi shumë, ta duam dhe t'i dhurojmë sa më shumë dashuri njëri tjetrit dhe respekt. Ora Frim, gëzuar festën të gjithë. Gëzuar. Po kanë gjithë të veçantë të gjithë. Po ja them Frimit, u fundi shikoj pleq fare që kanë tërë moshë re, bravo u qoftë, ha? Pas kanë lindë nga 90-a e këtë akta që kanë moshë re fare kështu. Po Arifi, Arifi kush Arifi, gazu? Gazu.
Kusht Arifi? Bir maşallah maşallah që nga se e mbaj mund që në ato kur Arifi nuk mëndaj. Unë mbaj mund edhe kur kemi arru para 20 vjetë shtu, këto disa shpi këtu që ishin, po ka qenë të vjetra, tani janë bërë gjitha vila. Marshallah, marshallah. Si mos marshin. Le të urojmë tani me këtë rast të gjithë ata djem që ikën morën rrugën e emigracionit dhe kokën e kanë kthej mbrapa këtu tek familjet e tyre, tek shtëpitë e tyre, tek vëllezërit, motrat, edhe tek prindërit e tyre. Urim i veçantë për të gjithë emigrantët që kanë ardhur sot këtu. Përveç falënderimit që dhash në fillim për grupin organizator, në fakt unë dhe Agroni e kishim me mdyshi për të ardhur sepse kishin një pikpyetje të madhe për rrugën. Po, rrugën e ndonin jam e shindon. Në fakt e kanë rregulluar, po jo tamam. E shumë të mirë kishin. Në fakt Agroni për parti, ora afrim shikose më tha njëri tha që ku do veni unë me ato breshka tuaja, se unë Agroni i kemi makinat vogla. Po na tha Nurua, ai ne. Edhe unë marr Nurun telefon se Nurua është e pëpçiu që erdhi ne këtu. Agronom Nurua, përshëndetje. Ai ne ke futur të gjogë. Ke një dëshar të madhe ore. Nga neve se ta dinim nuk vinim, po me gjitha të mirë. Mora telefon dhe rruga është gjam fare dhe. Po pse po ai drejtori postës ai? Vullneti? Vullneti, o. Edhe ai ma foti bukur shumë. Po. E ti se ke një rrugë të asfate këtë. Rasht vullneti, rasht, ta faqa poshtë të këtë. Nese, nese. Rasht këtë të arqa këshu me asfate se rruga në fakt ishte filluar. Do të zoti... Rrugë me maroshin sa më shpejt. Do zoti fjale e në vesh përëndisit bëhet edhe rruga, sepse rruga është gjë madhe për këta banor që janë këtu në këtë vërë. Në të zonë. Gjithësësi, kur e kejlëm datën e gjyqit bashkënive? Qa gjyqit? Më ka ardhë një ftes, ma ke dërguar ti, na i daju ajot, edhe imi, po unë i ka bërdarje dajo. Ore më falë, me që jim të dajo në, qa lo bëjmë të nëse, mi që dorem të problemi, hadhe të ti. Në ala me kishë lëgoj. E, kuptove, e? E, kuptova. Më qëmë bjë qëni, se më natë gjëm dajo, se më s'ka ardhë të dajo. E, dajo, mashallah, a dajo që kemi që mos e pacim. Edhe që ajmir ka, barjame ka, ka ajmir shumë të bukur shejtani, po qështë ajmir ka futur, ore? Nese, ta marri dhe shta dhe historinë e dhejo se na mori prona dhe. Hajde, Landi, lëshojt me, hajde. Dajo, dajo, qani, ota jo rufjani. Të rojë se unë e kam bërdalje edhe në atë, qa që e tajo që bëllë atë? Libin e shpis, libin e shpis, e kam shqirë. Tani e grënë, të vazhdojnë se... Se kuj ka historit të bukra kuj, prap me Groneke? Me Groneke. Pak do thënë kush u martua dhe u gëzua, kjo është e sakta fare. Se po t'i pysu këtu burra dhe martuar që kanë bi 20-30 vjetë, si shkojnë me gratë, do thonë shkëllqyre se në fakt nuk u ambanë se kanë fri nga gratë. Unë e them tërë që kam probleme, në fakt edhe unë e them, por nuk kam gronë, se po të isha gronë, së më mandë edhe mundë.
Nuk e di se ku ka pova, kur vendosa u martova. Bëra mirë, a bëra keq, nuk ka perëndita ndrejt. Ku të njoha në fillim, ishe lule në saksi. Po tani o shpirti im, më je bërë mahmadhi. Al për ty, kemi pjellë e dhe fëmi. Ku të mora se mendova, dheva këmbër u gabova. Al për mua, al për ty, më jepë halë në sy. Ku të mora se mendova, vrafsha vetën që u martova. Që andeshe ti vëllat, që andeshe? Marmalat. O të bëfë të mirë. O të ëngër të mërë, ja të ëngër që hamë romarinim ta. Qaj ka? Kuti perën dhe o mojë lakinë, flasë anglishtë o me perëndinë. Kush në gjepë nu, banë faqore, gjithë jetën e pasha pa dashnore. Por një nga duaja e dytë, e mazuri lakinë pytë. O, po, po, ma flasi gjani, e ma he unë kokë të më gjani. A, pjene si tre qiri, ka ndarë të gjaki, unë e një akoma. A, tre, tre! Uli këndët i mëj kulteti, e ke për para një burë shteti. Lef më thonë në pianecë, o për nuk qaj trapi dë fare. Unë fi për shfartë më dalë, rrushë ku më koqi mare. Po, ajo që ata kërkojmë në shumë është kur ju i doni dhe i duartë rokisni. Ju lutem për artistat një duartë rokitit të mamë. Kam kënajsin të ftoj vullnetin. Mi mbrëma. Mi mbrëma Ronsi, mi mbrëma Plezër, mi mbrëma Motra, mi mbrëma Mala ime, Ymeraj, mi mbrëma Balajt, mi mbrëma Sheshi Gjamis, mi mbrëma Sinajt, Gropajt, mi mbrëma dhe atje ku po përëndon djeli Resulaj, sepse edhe ajo dikur ka shën lagja jon, apo Mala jon. Fshati jon ka 2500 vjet histori. Histori e shkruar me breza me radhë. Është radha jonë, është radha e këti brezi të shkruajmë edhe ne historinë tonë. Prandaj, unë do t'i bje shkurt, do të ndryshoj një mesaj të bashkojmë i të gjithë për Romsin. Romsin nuk është i asë njerit, është i të gjithë. Romsin është i historisë, i 2500 vjetë nga më parë. Romsi është i atyre që nuk e kanë lëshuar pra asë një moment. Romsi është i emigrantve që atje ku janë e kanë zemër dhe nuk e arrojnë kur. Romsi është i të gjithve. Prandaj, sot në këtë fest, të festojmë të gjithë të bashkuar dhe të vazhdojmë të shkruajmë historinë tonë që ta bëjmë më të mirë, të realizojnë ato projekte që thash ftimin ato pak fjalë. Gëzuar të gjithve. Gëzuar, është e vështirë që mbas parodistave të jesh paq brillant sa ata. Gjithsesi uroj vazhduesve të programit të jenë të suksesshëm dhe ta kalojmë bukur. Gëzuar. Ndonjëherë ke shumë fjalë për të thënë, po kur ju shikojnë kështu të gjithë dhe bashkë, kur të gjithë kanë vëmendjen këtu, më besoni shumë e vështirë që të gjesh fjalën ndonjëherë. Mund të kesh shumë në zemër, por si transmeton do, kështu që dua që vetë na mirëkuptoni të gjithë si staf, si këshill, të gjithë. Dua që të vazhdojmë. Dhe tani kemi një moment të bukur. Ska më mirë se kur i këndohet të bukurës, të shtrejtës, por kur i këndohet nënës, i ke thënë të gjitha. Kështu që tani do të ftoj të nderuarin, Hishmet Imami, të këndoj nëna tona me tekst dhe marrës nga po ai. Shëndetje, vëllezër dhe motra, nën prind Rosil. O nëna ime antisnike, o nëno, nëna ime,
Moj nëna i me fisnike, o në no. O në no, nëna i me, duram bitje petër rinte, o në no, nëna i me. Qenë që të dukemi dhe të mburremi pak, kjo është e vërteta. Mirë po kemi shumë vlera për të mburur dhe për të dukur, kështu që bravo na i qoftë. Tani një figurë që ne krenohemi shumë me të vërtet, unë e para krenohemi shumë dhe e them emrin e tij kudo, është nga aktorët më me vlerë që ka rritur Shqipëria, Bujar Asqeni. Faleminderit, përshëndetje, të dashur, miqtë e mi, banorët e këti fshati legjend, shekullo, mira vjeqar, ju falenderoj nga zemra për ftesën që mund të marrë pjesë në këtë gëzim, në këtë bashkim të fshati tuaj të Romsi të Lashtë. Ju uroj gëzuar këtë fest dhe çdo vit e festofshim sa më mirë. Ju uroj lumturi, gëzime dhe shëndet në të gjitha familjet romsiote. Faleminderit. Unë do të ftoj një artist në klarinet, zotin Hito Lamaj, dhe do të marrë special për ju një valli shumë të vjetër jugu në Nehije të Ullive, dhe kjo është për të kërcyer ju aty edhe ne gjithë këtej, kështu që ju ftoj të gjithë të kënaqeni. Ta gëzojmë të gjithë festën datë me zakonë. Thank you.
performosh sa dhe është vështirë, edhe aq më shumë hitua pa një instrument tjetër, kështu që dua një duar trokitje. Mik pritja Romsiote, tashmë është familiarizuar me një nga bilbilat e jugut. A ju bë pjesë e jona, është bërë mik yni, unë do të ftoj zotin Azif Çela. Birbërma, Romsi. Hajde, festa gëzuar. Nga hera gëzuar, gëzuar. Këmët. Më vjen mirë që e përçon brezi i ri këngën popullore dhe këngën lapshe. Unë poftoj në skenë një personalitet të vogël që do të vit performoj me mua këtu. Alvira Sadiraj. Si që në jam rëmë tjot,
Merita Almazi dhe Violet Ferraj me këngën për Mehmet Mosain. I ndjekim. Oh.
Sikur s'para po u sho, po dua të di, a jeni këtu me mua dhe apo knasheni sonte? Nisa firë që vinë në nderojnë, e na imbushin sheshin gjithë fustanella. Faleminderit shumë nisa firëve që kanë ardhur të këndojnë këtu me grupin ton polifonik, dhe një nga ta është edhe grupi i tërbaqit. Ftojmë Endri Hodon të përfilmoj me këngën Më më dhe u quhet toka, një duart rokitje për nisa firë tanë, sepse ne dim t'i presim shumë mirë mishtë. Mama dhe qohet të toka, ku më karon urë koka, u kam të shurë më më e atë, ku më një dhe kuritatë. Mama dhe qohet të toka, ku më karon urë koka, të kuka në qënë dhe varet të qëka në lënë.
këtu ku hanë dhe ku pina, ku kam fisë dhe ku kam para, e ku kam qeshe, ku kam qara. Këtu pjesë kulturës popullore, por janë edhe trashëgimtar të saj. Kështu që sillim në një version të ri Fabian Elmazaj. Mirëmbrëma Romsi. Ju përshëndes dhe ju përshëndes me këngën time të re në bashkëpunim me DJ Land. Një bashkëpunim mes Bilbilit, tashmë të njohur, Nazif Çela dhe grupi ton. E kemi shumë mirënjohje që kemi në mesin ton dhe i ftojmë. Do këndojmë një këngë për babajnë e kombit, Ismail Qemalin. Ku e shkove djallorin edhe Ismail Qemalin me dërte. Ku e shkove diplomatë në parlamente në Stambol diplomatë në parlamente.
salëtanete Pse e lele Antoje E ditë një Do salëtanete E ditë një Do salëtanete Unë lila shë e bëra mire dhe Se jesh plago simbolo imbete ti nderojnë dhe vjen grupi i Gërnecit me Durim Hoxhaj. U ma gjithve, zhuar feste. E që më tanë more si të që më banë Pasu të gjej moj këngë, këngë moj së të hesh nga goja, teksti Feti Ibrahimaj, Marës Violet Feraj, e ndjekim. Ty moj këngë së të hesh nga goja, do këndoj sa të jemë gjallë, ty të desha dhe të doja, si në na që ka një gjallë. Yeah.
që desha madhana, për ty po të jetë nevoja, edhe plak do më keshë pranë. Ty të reja shumë, kënga është margaritar, unë desha dhe dëshiroja, kënga la peo të jetë zjarë. Njeri ule ndoja, kënga është margaritar, unë desha dhe dëshiroja, kënga la peo të jetë zjarë. Këngë që shumë unë e dua, trashëgim nga brezi parë, këndoja rrugës nga shkoja, kush për pa më thoshi marë. Këngë që unë shumë e dua, trashëgim nga brezi parë, këngë që unë simpleta mjaltit në hoje, e vendosë pale me pale, këngën po e vra u koha, koha vete no që ka vrarë. Simpleta mjaltit në hoje, i vendosë pale me pale, këngën po një mikesh e jona, sepse ka dhe një kontribut shumë të madhë në arsim, këtu në Romës prej 16 vitesh dhe në jetën e saj prej 23 vitesh, zonja Vasilika Qulla dëshiron të thotë dy fjalë. Mirë mbrëma bashkëfshatarët e mi. Ju përshëndes në këtë mënyrë, pasi duhet të përshëndes të tre brezat, ku mësova një brez, a i brezi u rrit, u martua, bëri fëmi, dhe janë bëri dhe gjyshe, në zënësit e mi. Unë jam larguar nga këtë fshat në vitin 1986, mora pjesë në këtë event që ka organizuar përfajsusit e këti organizimi. Më bëhet qefi, dhe të jeni sa më mirë, të shëndetshëm, të gëzuar, të lumtur, të organizoni sa më shumë eventet të tila, mota akoma më mirë. Motra dhe vlezër, një moment jo pak i rëndësishëm është që do të shpërndajmë certifikatat e mirënjohjes për ata që kanë kontribuar nga ana artistike, dhe ftoj zotin Shpëtim Canaj. Si përfaqësues i grupit Lab të Romsit, kjo certifikat shkon për grupin Lab të Romsit, dhe si përfaqësues zoti Violet e ftoi të tërheqë certifikatën. Shumë ju faleminderit për këtë certifikat. Dhe festë pashim gjithmonë dhe Romsi ta gëzoj festën brez pas brezi. Një nga mysafirët tanë të veçantë që u bë pjesë jona tashmë, certifikat mirënjohje për zotin Azif Qela, për kontributin e tij dhe krijimin e grupit LAP në Romës. Unë ju përshëndes dhe ju falenderoj të gjithëve juve, po në veçantë grupin tuaj, që me ato pak mundësi që patëm, punuam dhe do të punojmë akoma parashkë, derisa grupi i Romsit të bëhet dhe të vëjë në vendin e vet aty ku i takon. Ju faleminderit. Një certifikat tjetër
Për krijimin në fushën e poezisë dhe prozës Enkas për Romsin i jepet Zotit Pëllum Selmanaj. Qofshim të bashkuar dhe festoshim nga motë. Gëzuar. Jepet zonjës Rezata Hoxha në performansë të mirë dhe moderatore në dy koncertet takim brezash që ne kemi zhvilluar. Na gëzuar Rezata. Shumë faleminderit për vlerësimin. Jam shumë e lumtur që vlerësimin e marrëm me certifikat nga vendi ku linda. Dhe vlerësimin e parë e marr po nga ai. Faleminderit shumë Romsi im, faleminderit Zotit Shpëtim për vlerësimin dhe gjithë grupin që ka krijuar për një Romës më të bukur. Duke shpresuar që të kemi përcjell sa më shumë minuta të bukura të paharrueshme, më të shumë në numër dhe uroj që viti tjetër të jemi më të fort, më të shumë të akoma, ju ftoj të gjithë dhe të bashkohemi, të bëhemi të gjithë bashkë për të ndërtuar Romsin. I ndjeri gjyshi im, Çoban Pelivan Hoxha i thoshte, mo i bi një gurë çdo ditë ndërton një kalan në vit. Kështu që një gurë çdo ditë në Romës ndërton sheshin e xhamis, pandimën e askuj tjetër, po vetëm e forcat tona dhe gjithë Romsin. Ju ftoj që festa të vazhdoj. Tani do të kërcejmë, do të këndojmë, keni barbecue, keni pije dhe gjithçka tjetër që kemi menduar t'ju ofrojmë sonte. Festa me të vërtet tani do të filloj, shijojeni dhe mirë se shihemi në 16 gushtin e vitit tjetër. Oh!
mërdojnë, a vjet tjetër nuk do gjenë. Këndoni, patre këngës, romës jote, është këngaqës.